10 autobusët më luksozë në botë. 2. Shëtitja në autobus nuk do të jetë më e njëjtë pasi të njeheni me 10-ën më të mirë të autobusëve më luksozë në botë. 3. Autobusi i parë që do të tregojmë është Vantore Platinum Plus. Kjo mrekulli e teknologjisë është e pajisur me çdo lloj komoditeti që mund të kërkoni. 4. Përmban një sallë ndenjeje të madhe me televizor dhe një dhomë gjumi të plotë. Lëkura, druri i çmuar dhe metali i çmuar janë disa nga materialet që përbëjnë interierin. 5. I radhës është autobusi Prevoz H3-45 VIP. Ky autobus është një nga më të mirët për udhëtime të gjata. 6. Përfshin një banjë të plotë, kuzhinë dhe një dhomë ndenjeje me televizor. Interieri është i pajisur me parket druri dhe lëkurë. 7. Autobusi NL50 është një tjetër mrekulli e varur në rrallë. Ai ka një sipërfaqe prej 500 metra katror dhe është i pajisur me të gjitha llojet e pajisjeve moderne. 8. Interieri është i bërë nga druri i çmuar dhe lëkura. Përfshin dy dhoma gjumi, një kuzhinë dhe një sallë ndenjeje. 9. Vjen në radhë autobusi Featherlight Vantore H3-45. Ky autobus është i pajisur me një sallë ndenjeje të madhe dhe një dhomë gjumi. 10. Interieri është i bërë nga druri i çmuar dhe lëkura e çmuar. Përfshin një bar, një televizor dhe një banjë të plotë. 11. Prevoz G3-45 VIP është një tjetër ndër autobusët më luksoz në botë. Ai ofron një përvojë të jashtëzakonshme udhëtimi. 12. Interieri është i pajisur me lëkurë dhe dru të çmuar. Përfshin një dhomë gjumi, një sallë ndenjeje dhe një kuzhinë. 13. Autobusi Marathon H3-45 është i njohur për komfortin dhe lukset e tij. Ai është i pajisur me të gjitha llojet e pajisjeve moderne. 14. Interieri është i projektuar me lëkurë të çmuar dhe dru të çmuar. Përfshin një dhomë gjumi, një sallë ndenjeje dhe një kuzhinë. 15. Vjen në radhë autobusi Foretravel I-45 Luxury Motor Coach. Ky autobus është një tjetër mrekulli e teknologjisë. 16. Interieri është i bërë nga druri i çmuar dhe lëkura e çmuar. Përfshin një bar, një televizor dhe një banjë të plotë. 17. Autobusi Nëmar King Air është një tjetër ndër autobusët më luksoz në botë. Ai ofron një përvojë të jashtëzakonshme udhëtimi. 18. Interieri është i pajisur me lëkurë dhe dru të çmuar. Përfshin një dhomë gjumi, një sallë ndenjeje dhe një kuzhinë. 19. Autobusi Integra Coach Cornerstone është i njohur për komfortin dhe lukset e tij. Ai është i pajisur me të gjitha llojet e pajisjeve moderne. 20. Interieri është i projektuar me lëkurë të çmuar dhe dru të çmuar. Përfshin një dhomë gjumi, një sallë ndenjeje dhe një kuzhinë. 21. Tani shikojmë Prevoz H3-45 VIP. Ky autobus është i vetëm në llojin e tij me një sallë ndenjeje të madhe. 22. Interieri është i bërë me lëkurë të llojit të parë dhe dru të çmuar. Është i pajisur me televizor dhe një bar të plotë. 23. Autobusi Country Coach Magna 630 është i njohur për komfortin dhe lukset e tij. Ai ofron një përvojë të jashtëzakonshme udhëtimi. 24. Interieri është i projektuar me lëkurë të çmuar dhe dru të çmuar. Përfshin një dhomë gjumi, një sallë ndenjeje dhe një kuzhinë. 25. Tani shikojmë autobusin Newell Coach P50. Ky autobus është i vetëm në llojin e tij me një sallë ndenjeje të madhe. 26. Interieri është i bërë me lëkurë të llojit të parë dhe dru të çmuar. Është i pajisur me televizor dhe një bar të plotë. 27. Vjen në radhë autobusi Monaco Dynasty 45 P. Ky autobus është i njohur për komfortin dhe lukset e tij. 28. Interieri është i projektuar me lëkurë të çmuar dhe dru të çmuar. Përfshin një dhomë gjumi, një sallë ndenjeje dhe një kuzhinë. 29. Autobusi Tiffin Allegro Bus është një tjetër mrekulli e teknologjisë. Ai ofron një përvojë të jashtëzakonshme udhëtimi. 30. Interieri është i pajisur me lëkurë dhe dru të çmuar. Përfshin një dhomë gjumi, një sallë ndenjeje dhe një kuzhinë. 31. Autobusi Winnebago Tour është i njohur për komfortin dhe lukset e tij.
ai është I pajisur me të gjitha llojet e pajisjeve moderne. 32. Interieri është I projekuar me lëkurë të çmuar dhe dru të çmuar. Përfshin një dhomë gjumi, një sallë ndenjeje dhe një kuzhinë. 33. Autobusi Featherlight Coaches Prevost H3-45 është I njohur për komfortin dhe lukset e ti. A I ofron një përvoj të jashtë zakonshme udhëtimi. 34. Interieri është I pajisur me lëkurë dhe dru të çmuar. Përfshin një dhomë gjumi, një sallë ndenjeje dhe një kuzhinë. 35. Në fund, vjen autobusi Setra Top Class së 531 dt. Ky autobus është I njohur për komfortin dhe lukset e ti. 36. Interieri është I projekuar me lëkurë të çmuar dhe dru të çmuar. Përfshin një dhomë gjumi, një sallë ndenjeje dhe një kuzhinë. 37. Tani që keni parë 10 autobusët më luksozë në botë, udhëtimi në autobus do të jetë I ndryshëm. 38. Këta autobus ofrojnë një përvojë të jashtëzakonshme udhëtimi, e cila është mbi nivelin e çdo udhëtimi të zakonshëm. 39. Nëse dëshironi të përjetoni këto autobus, mos hezitoni të na kontaktoni. 40. Faleminderit për kohën tuaj dhe shpresojmë që keni gëzuar këtë video për autobusët më luksozë në botë. Na shihni në video tjetër.